Në lumin Vardar sot lundronin vetëm disa shishe plastike, ndërsa shtyllat e urave kishin ndërpre lundrimin e një pjese të madhe të mbeturinave. Reshjet e disa ditëve më parë nxori në sipërfaqe katastrofën ekologjike në Vardar, i cili u mbulua me shishe dhe gjësende të tjera plastike, duke marrë pamjen e lumejve më të ndotur në botë, ngjashëm me disa prej lumejve në Indi. Qytetarët thonë se në këtë lumë dikur kanë mësuar notin, janë kënduar këngë për pastërtinë e ujit të Vardarit, por sot thuajse me frikë kalojnë pranë tij dhe druajnë se mund të marrin ndonjë infeksion nga mbeturina në të. Katastrofa, bate, katastrofa, sramotila si, to je od narod, ne od nekoj, narodo тоа го прави. Народ го прави, брат, тоа срамотила си. Шетате? Нон-стоп шетам, нон-стоп сум по Вардари. И рибар сум плюс. Срамотила се е за државата, што го прават. Секој ден сум овдека. Што да правиме се многу, многу ѓубре, многу тоа превише. Подбеге по како се вика, на ќошот овдека, поред мостовите, ѓубре, греди, палети, шиши, на што да ти кажам. Странци поминуваат, гледат тоа град сред Скопје. Па ќе се среди набрзо. Кога? После изборите. В Україні такого нема. В Україні зараз війна, ну там чисто. Пред војна немаше тамо, а? Там чисто. Там отакого такого немає. Там 5 балів в Україні. У вас 3 бала. Я даю 3 бала. Për ndotjen e lumit Vardar, Ministria e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapësinor reagoi duke theksuar se shkaku kryesor i këtij problemi është niveli i pakënaqshëm i shërbimeve komunale, sidomos në zonat rurale. Sipas ministrisë, në këto zona janë të pranishme deponitë ilegale për pastrimin e të cilave përgjegjës janë njësitë e vetëqeverisjeve lokale dhe inspektoratet komunale. Nga Ministria e Mjedisit Jetësor gjithashtu thanë se në bashkëpunim me Inspektoratin Shtetëror për Mjedis Jetësor po punojnë për ndryshime në ligjin për mbikëqyrjen inspektuese, me qëllim krijimin e një sistemi më efikas kontrolli në fushën e mjedisit. Ndërsa po ashtu apeluan deri tek komunat, ndërmarrjet publike si dhe qytetarët që të tregojnë përgjegjësi dhe të veprojnë së bashku për ruajtjen e pastërtisë së lumenjve dhe rrjedhave ujore.